Kristi Ramadani është një tjetër sukses i peshngritjes shqiptare në kampionatin europian të të rriturve që u zhvillua në Sofia. Në kampion e Europe në stinin e shtytjes dhe në kampion e Europe në dygarësh, por duke ardhur nga bateria B. Ramadani tregon strategjinë ndërtuar së bashku me trajnerin Sokol Biçanaku. Synimi jonë ishte të bënim kilet tona maksimale dhe rezultatin tonë më të mirë, edhe ja arritëm, edhe nuk ishte rastësi, po ishte mirë menduar si strategji në mënyrë që ata të grupit A të në ndishtin ne dhe ne dhe jo ne të ndishtim ata të grupit A. 151 kg në stilin e shkëputjes, 190 kg në stilin e shtytjes. Çfarë mund të ishte bërë më shumë në këtë European? Normalisht gjithmonë ka vend për përmirësim, po për këtë garë unë jam marrë maksimumin vetes dhe jam shumë i kënaqur me veten time, me punën që kam bërë edhe me rezultatin që morëm. Në fakt, për trajnerin e peshngritësit, Sokol Biçanaku, rezultatet e Kristit e Ramadani ishin të pritshme. Unë jam shumë i kënaqur me rezultatet e Kristit, po një garë shumë të bukur dhe më thani me dha një kënaqësi shumë të madhe, sidomos në kampion në Europë, në shtyje dhe po ashtu edhe në kampion në Europë dy garsh, edhe me një kilo diferencë nga kampioni i botës, më thani janë rezultate premtuese. Rastësia është pjesë e suksesit. Biçanaku e di këtë, ashtu sikurse është i gëzuar për medaljet e Kristit. No, gjithçka do të thonë, po është pak garë, si bateria ka më shumë trysni, ka më shumë ngarkesë. Po Kristi me çka është sportist si nuk ka shumë europiane, kështë është europiani i dytë dhe më mendua më mirë të bëja, si të japin maksimumin dhe me ato rezultate të përplasin dhe bateria. Po çfarë e dallon Kristin si peshngritës? Biçanaku jep këtë përgjigje. E arriti më thanë ato dëshirat që kishte me dhanë të bëte pjesë medaliste më thanë që ki ka Shqipëria. Biçanaku trajner, Biçanaku shok, apo Biçanaku ndimes në eksperiencë për të arritur ato rezultate që duan? Ramadani thot. Nuk ka një fjalë të përcaktuar që mund ta përshkruaj trajner Sokolin. Ai është trajner për mua, është psikologu im, është miku im, e kam si baba dytë. Edhe jam shumë i nderuar që stërvitën për Sokolit, edhe është merit e ati që unë jam në këto stade. Dy shqiptarë në podiumin e medaljeve, para kishte realisht garë me Kristi Ramadanit dhe Erkan Qerimajt, ndërsa ishin në bateri të ndryshme. Garë normal që kishte, po e rëndësishme është që nuk kishte gjak të kesh, si i thonë gjuhën e sportit. Ne stërvitëm një palestër që të dy, Erkandi shpërndan eksperiencë me mua zakonisht dhe është për të vlerësuar edhe nuk kishte gjë më të bukur sesa ta merrnim gjithë argjendin e Bullgarisë ta sillim në Shqipëri. Ai tha urime njëri tjetrit në fund të garës. I tham urime dhe siç e keni parë fotoja e parë që u shpërnda dhe u bëja on ishte fotoja e të dyve duke mbajtur flamurin lart. Medalit e parë ndërkombëtare dhe peshngritjes i peshës deri në 81 kg është më shumë se sa i kënaqur. Një ëndër që bëhet realitet, ka qenë sakrificë shumë e madhe dhe për një kohë shumë gjatë, por kjo tregon që në rast se ti e do diçka me vërtet, edhe në qoftë se ti bën çdo gjë për të arritur atë gjë që ti kërkon, vjen dita dhe ti arrin. Janë këto medalje që konfirmojnë për të gjithë ata që e kanë rrezuar jo pak Kristi Ramadanin? Njeriu ka etapa, edhe në këto etapa të jetës herë gabojmë ne dhe herë gabojmë të tjerët. E rëndësishme është që të bëhet një punë e mirë dhe të gjehet fryma bashkëpunimit, edhe në fund rezultati janë medaljet. Calja, Godelli, Qerimaj. A do të jetë Kristi Ramadani pasuesi i tyre i denjë në vazhdimsi për podiumin e medaljeve? Ramadani madje i është mirënjohës për atë që ata kanë bërë. Unë synoj të krijoj emrin tim siç ata kanë krijuar emrin e tyre. Ne duhet të jemi mirënjohës si Erkan Qerimajt, si Briken Caljas dhe si Daniel Godell dhe si gjithë sportistave që kanë qenë pjesë e historisë së shtangës, sepse prej atyre ne sot kemi shumë benefite dhe jo vetëm unë, po gjithë të rinjtë që synojnë dhe të marrin medalje dhe të konfirmohen në arena ndërkombëtare, kanë shpërblime prej të mirave që na kanë sjell ta sportistë që përmendëm. Sa mund të jetë Ramadani me normë kualifikimin në lojërat olimpike Paris 2024? Kur mos thuaj kur. Kjo ka qenë vetëm garë kualifikuese që unë kam bërë deri tani për momentin, por
gjithçka mund të ndodhi, edhe asgjë nuk është e pamundur. E në fund, Ramadani tregon dhe objektivet e tij për vazhdimsinë. Objektivet e mia janë që në vazhdimsi të kem gjithmonë progres dhe jo regres në gjitha gara që do vazhdoj të bëj. Dhe objektivi radhës është kampionati botror që zhvillohet në Bahrein në dhjetor. Flasim për objektiva real. Edhe synoj që të jem mes 8 më të mirëve në botë në kategorinë time, dhe pse jo mos synoj edhe medalje. Gorat tani si janë para mas olimpiadës, më thon ka taktika të tjera, por të synojmë përmirësim rezultatin e tij, si shpujtjen, si shtytjen.